Però este fiole, și si tu cu ei mă bucur, ne cocheci. Poate mi-e mâna să o dau de șcachetă. Loș niot, par mai veșan, părțelând de tătă jenici at cohăs, ce de tătă fleasen, iergen țactum, păr mă mai tăr cum tesi. Ce el pac, de tu ftoi mi-e mâna, de tu cășem liut ce tu iedni păr parsi, ce să tu njerzi, care ori mangalear, să te fulfune gjithim plisbar, gjithë jem shpiton, po mi që dhe të ti kush ka bërë rrugë më të lartë, të shkëm obligim dhe i ti me pas një mirë kuptim. Pas taj të risa jem mrena, nese në konvenan, jem në regull, jem mirë, nuk on zeti malë, vazhdojmë. Nese jo mas një kuhe muj me dali me vazhdojnë dhe këtu. A pajtoj kështë plisbarë? Ju halim derit, mirë se këni ardhë, ju shumajtë shumë. Isha i vogël e pyta gjyshin e plak, ç'është plisi i bardhë që mban në kok. Më buse shifshin i vjers të malit, më tha plisi është simbol shqipetarit. Është vula jone lashtësis, jen nga koha e vjetër e pela zëgis. Është dhurat nga vetë maja e malit, në këtë do të mbajnë e vjallë ma zë vjallit. Hej, jam pela zgi lirë shqiptar, të tregonë plisi mar, me mik pritje bujari. Shqiptari, nisa bardhe pa që bardh, në këtë tokun jam i bardh, leta merë vesh bota bardh, jam krenar që jam shqiptar. Këtë plis, o këtë plis të bardh, e kanë majtë shumë breza me radh. Ko kemë majtë në piro odiseu, agroni genti edhe skender beu. Labë malësorë o dardane qam, gjish qipeninë o që e kanë nan. E krenari atë e mban shqiptari, si që më bajti dhe atë mjashari. Hej, jam pelazgi lirë shqiptar, të tregonë plisi bar, me mik pritje bujari. Shqiptari, nisa bardh dhe pa që bardh, në këtë tokun jam i bardh, leta merë me shëbota bardh, jam krenar që jam shqiptar. Leta merë me shëbota bardh, në këtë tokun jam i bardh, jam krenar që jam shqiptar.
që ndajo kur prej vetit nuk e lëroj me kunot retit. Lisi bar për bukuri, rinë mbi mu e rinë mbi ty. Kaj ka krahet i liria, i meslen trojet e njia. Në një vend të veçant në odën e General Shaban Shales. Sigurisht që gjatë fjalimeve që kanë me imbajten këtu, dhe të flasit ma gjerë e gjatë për këte, dhe mu nuk më mbetet, pos t'ju përshëndes gjithve, mirë se këni ardhë, të e më filluën për gjithë atyre pleqën, sekretorin më dha për përsi pleqën, më dha për përsi, më dha mala vrekje dhe malaja vrekje, përshëndetje për gjithë pleqën, përshëndetje për të parin e komunës, drenasin, përshëndetje për tri e pleqet gjithë që jene këtu, burra e gra për gjithë përshëndetje mirë se këni ardhen. Kem këtu edhe nga Shkodrë, i përshëndesim në Osanën me delegacion, po njështu nga vise tjera shqiptare, mirë se kanë ardhen, kemi nga Tetova, cilët kanë ardhen, mirë se kanë ardhen, dhe në më njëshin në ndërkohë dhe të kemi rast, duke folën, duke përshëndet, duke po, duke njoft, dhe këtu dal nga nadal dhe të kemi edhe pika muzikore, që këtë vetë në kanë bo qefin, edhe disa kantarë të stratës të Kosovës, se artist normalisë i Shqeqës të Ravadiku, Skender Hasi, pas ta i rapsatët, që i kemi nejmë Salih Krasniqin e Salih Bajram Gjellirin, ose pëtyqim për ndryshe, po një ashtu e keme dhe njëra pësat të ri, pra edhe jere për shëtetje, mirë se këni ardhen, ju falinderi që jeni këtu prezent dhe gani, mërë mikrofonin. Për shëtetje me të nërruar, në bashkëvendas të mi, bashkëshëtar të mi, në të gjithë që jeni sot këtu, për shëtetje nga zemra, por duar të bëjmë për shëtetje të veçantë, për disa më cafirë veçantë, kanë bërë rukëtim të gjatë, kanë bërë rukëtim të veçantë. Këta janë kujtari komunës, Zotin Vendrovci, është drejtori institutit për trashegimi i kulturore të shqiptarëve në Maqedoni,
tudi profesor dr. Skandera Soni, scrittori, amicisti, depositori, raccontori, istituti per trascendimento culturale, per scittare macedonismo, scop, tutti i meno azemi, stai in mic tietro, in scutettare, madame Selimi, guati un po' sondes të gjithve, por, duhet bëj një prezentim këtë veçantë të një artisti, të një këngëtari, të një instrumentisti, jo nga këtë të mëdhejt, jo nga këtë të këtën, por një këngëtar i ri, një artisti i ri që është në rrugë të mbarë dhe do të na prezentuat me një vallë instrumentale. Është një nga ata që është rritë me epiken, është rritë me epiken legendare, me epiken heroike, është në rritë me ta. Prandaj eftoj këngëtarin e ri, instrumentistin e ri, për një valla instrumentale. Artisti është Gentian Ramadani, nga Gentian Selimi, Ramadan Selimi. Моя микрофон. Thank you.
Bravo, sve se që punë. Pra, si shtamë dhe ma parë, në mesin tonë, gjindët i pari komunës e drenasit, sot e dhe me të ladrovci, e këshëm lutë për një fjallë rasti, për një përshëndetje. Unë edhe në fillim një tarë se jam shpitem këtë, pra në shpinë e General Shaban Shales, me cilin kemi bashkotu shumë, jo vetëm ne, po shumë për juve që jeni këtë, edhe shumë që nuk janë mund këtë jetë. Unë sot ju përgëzoj për këtë organizim kas mire, kas fisnik, kur i kemi pas file të poa atë luftës, kur kemi folë për luft, si që nuk e kanë pikë shumë shokë, lirin, ose edhe mas lirije, që njerë kanë shku në atë botë, edhe na kemi mendu që s'kemi me plitë, unë jam shumë i lumëtën që i kom po bukur dhe vjetë, jam over juve, dikuj over 10 vjetë, dikuj 20, po nuk jemi larkë, edhe unë se kom besu, më la gjevatë, se dhe ti i kom shumë i angazhumë gjda aktivitetë, po nuk i kemi pritë, shtu që unë ju përgëzaj juve për këtë organizim edhe i përshëndes gjithë ata mësa verë që i kanë orë prej viseve si që janë profesorat prej Macedonisë, prej Shqipërisë dhe prej vene tjera. Ju uroj një manifestim që të kalej sa më bukur, sa më mirë ashtu si që ka i pleqve, ashtu si që ka posi e traditës të në shqiptare. Faleminderit. Faleminderit, kryetar shumë. Tani, tu në anën tim djatë, e kam shkrimtarin, poetin, kritikun letrar, Prem Pushale. Zoti Prem, e parëqit për presë në juj organi. Shëndetje për gjithë që këtë arsot, dhe që këtë bërë rukë këtë arkë dhe u kështët e bërë të kënë qëpar, ja? Shumë qëta. Tu këtë familje, këtë familje se qire nje, se qire shqiptarë, se qire në qëtë të vëllë. Jo vetëm që ka dhëmë dëshmojnë bedri shale, apo një lëftarë të janë zakonë shumë që është shabat shale, dhe me kam qenë që më dhëmë që i tijë, më ndajnë në rukimet për bashkëta. Pra ndaj edhe në ratë parë përshëndes këtë familje vëzërët ka një e lëme e në he shale, gjemë të e shale, tafën të meshtet i dhe gjithë të tjerëve të. Këtë kontesën time, përshdo manifestim e gëndzojmë nga një kontes tematike, i shmete e ka caktuar kësa rada si tim poshtë, prisi, ulla dhe rezistenca luftarake. E gëndzojmë pak fragment. Është viti 11, që jemi në shëgjëri me plisët dhe kullën me manifestimin dita plisit. Mund shtrojt pyëtja, përse plisi, kullën dhe rezistenca luftarake? Kumbi unë dalot me shenjat e vete etnike, me vetit, karakterit, bojkotimet, me mënyrën e cilës, me rritët dhe festat, me mënyrën e veshës e të panimit. Dalot me kullën shqiptare, me pesin e mikë pëjtër shqiptare, me fjallën e urt e me plishnit, me leqetët dhe mitët. Të tradita janë fërqilën nga brezit brezit. Plisi i kullën dhe rezistenca. Luftarake janë një trinop shqiptarë, simbolit e identitetit dhe të trashegimi sonë historike kulturore, që kanë qëndruar të padrëshora gjatë shqeqëve. Këto simbolit rënjosra të janë në tradita dhe historinë tonë, përfajsojnë që ndreshme popë të shqiptarë dhe dëzhirën e ti për lirikë të pavasikë. Origina plisit, poran që nga kote o mëshmi i lire dhe kam pjetuar për mes kove si një simbol identitet kontar dhe i krenarisë. Aja së shani dalimit kulturor dhe një elementi rëndësishëm në ceremoni dhe festa tradicionale. Nuk është tjesht pjesë e veshjes, por një emblem që lidhë shqiptarët me historinë e pasër dhe të lavdishme. Kulla si struktur arkitekturore është një ndër
një tjetër simbol i fort i traditës shqiptare, ndërtuar me gurt fort dhe të qëndrushëm, kulla përfaqëson mbrojtjen dhe qëndreshjen e familjes shqiptare. Kullat të shpeshtë janë vendosur në zona të larta dhe strategjike dhe kanë shërbyer si fortesa për familjen shqiptare në kohë lufte dhe sulmi. Ato janë gjithashtu simbol i mikpritjes dhe i kodit të nderit, i njohur te kanoni i Gjergjini që ka rregulluar jetën dhe marrëdhënien shoqërore në Shqipëri të kopjes shqiptare përgjithsisht. Rezistenca luftarake është njëra nga aspektet më të rëndësishme të historisë sonë. Gjatë shekujve shqiptarët kanë luftuar kundër pushtuesve të ndryshëm për të ruajtur lirinë dhe pavarësinë e tyre dhe për të bërë rezistencë kundër pushtuesve. Por përmend kullat, thjesht desha të përmend që 19 vite ne kemi bërë manifestime në përkullat memoriale, të isha Buritin, ose të Gjëm Galis, ose Karkas të Amet Delis, ose Njonik, ku në Njoniku, edhe në shumë mese tjera, dhe në Vikije në Kamenicë, apo edhe në vise tjera, dhe edhe kësha e rrave jemi në një vend që është po ashtu shenjë, daluar, e një familje që ka bërë rezistencë dhe daluar ndaj pushtuesve. Pelahuta Mancis, 6 fishta, po thuj se si të li varkë fërmon me shenë në fort të identitetit shqiptar. Ishte koha kur pisi nuk ishte thjesht relikë, por pjesë për përse gjallimit. Personazhet të këti epi janë njerës nga gjitha shtresat të popullit, kurse e rënd janë prisit, mbretit dhe gjysë mëjnit, dhe ka të bëj me një ep histori. Se këndemi edhe pisi është shenë e pike e këndimit. Pelahuta i përmet në disa trajta gjusore stilistike, karakterizuese pisit, ose ksula për shqiptarët, kapica për slavët, qalma, qyllohu për turqit, ma dje fishta është i ndërgjeshme një vetëm për lashtësin, por edhe për pisin si shenë të rëshigmur. Qitoj mazhe, para mbrapa, e te në tjetër, doj figura i plis në vjetër, kur konsyni ajo pa dal, her haru, e ashtu pa fjallë. Kur dëshërën të ashtuaj krenarinë e shqiptarit për pavarësinë e si individ, që po në tezin për fidhë këte jep të përshkrimi luftetarit dhe gjolulli. Ka kara me detë kjo gjamë? Në të malësi, në të rrash të otit, dhe gjolulli burë si motit me qëtë lekë pishat shkrit, qëretit ka një spushën masket mëritit. Shtërëmën kësullën, dhe në shkallë, vedri pashës për i qëtë fjallë. Mirë në strasha, orë pedri pasha, amanet jam do të alonë, këtë qërë mretit me mja thonë që me sotit e mi zotit, shka jam një pashtë kastriotit, e shqiptarë që i thotë nga vetit, ma duhan nuk i pojnë mretit, e asë pjofi ma për mretë. Në përfitrim me të tike, shqiptarit të rimë shqut me krenarin e ti, kur i ka vesht e ti, komptare të tirësit plisin kokë dhe armën fresë. Kongën për Idris Seferin, madhështin e heroj komptarë, rapsodi popullore këndon të disa vazhe. Hej sof kosharja, i pari fisit, o hijet paska, o maja blisit. Hijem ka shokët e mi, kam dhën jetën o përliri, kam dhën jetën o përliri, jam shqiptar kosovarli. S'na ka le nana për parkut, o ka qitë pushtë për qarkut. Hej amaneto për me mvarruhe, nga të njaj lisi për me shikjuhe, ti shofushat të të jeshiluhe, shofjamorin të flagruhe, dunë më nëzërën për qitë të vore, dja gjesh hasme një lullet balit, do më nëzërën me gjithë fishek, ose se kam vdekë, ose kam me vdekë, etjere, etjere. Ose, është edhe një kënd tjetër, e dhe Shaqirit, e vitit 1998, të albumi Këtu shkeqen plisi, ku në vinë është një ora vargjët e kësoj këngë me tone himnike. Hej drenicë, heu, trongu i fisit i shkëtsimit, i e plisit, palca shkëmpe Qyçavicës e shtatë zemët a Zëmgalicës, kosa kanë nga pisi i barë që këndon malësor pregnoza një, është rapsën nga Morizi, shqiptar nga Morizi, tashme është ndërruar në një hem kushtor pisit, isha i vogël, e gjyshe plakë. Qa është pisi i barë që më banë në kokë? Bosjeshi, shini djesht të balit, më tha, pisi është simboli shqiptarit, është vura jone në shqis, vjen nga koha vjetre pedazgis, është dorat nga vetë maja malit, në detok të mbajt një djanë bas djanit.
dhe refreni, jam pedhash gëllirë shqiptarë, të tregojnë plishi i bardhë, me mikë pritje bujari, unë jam rritë në shqiptari. Ose vazhdojnë, plishë bardhë, faqe bardhë, në të tu, unë jam i parë, le ta merë vesh bota më barë, jam krenarë që jam shqiptarë. Po këndohet edhe letërsi, shpesh letërsia ka shumë poezi, shumë vepra që kushtohet plisit, po të po shpust një, pashtu nga mori zi, për tragedin e të vanë poezin e Basri Qapriqe dhe Haridin Kovace, dy poet që ndërlidhin gjarë me figurën e plisit. Pisat barë që ndetin një jetën time, thot një poet Qapriqe, Haridin Kovace, është një poet dhe ka qenë edhe burgosër politikë, të poezia tina është shqiptonë barësin e veçantë të kësaj tragedije. Deti nuk zbardhët nga boras, nga ndonjë gjithë tjetër, por vetëm njëherë ai u zbardhë nga pliset e shqiptarve. Një asociacion i bukur për kufumat e të vrarve në masakën e Tivolit. Por i zonë këtë poezi me pak vazhësht. Sa to borë të pije. Deti nuk zbardhët të fëtë. Gjithë gjithë tjetër u bëhe bardhë nga bora që rasot. Vesh njëherë, deti u bëjë barë, nga plisat e bura u Kosovarë, atje, në Tivarë. Kjo pjesë ligjëron rëndësin dhe simbolikën e barësisë dhe plisit në tërsin shqiptare, duke e kondarët e poezit që përshkun figura heroike, më tute si sabonetini dhe tragedit historike si masakra Tivarë. To vazhë i japin një kuptim të thellë simbolikës e barësisë, duke lidhur atë me pastërti morale dhe trimin kombëtare, për kontrol masakrës e gjakatarëve. Fond pak, fjallë. Kuda lidhët me kanun e lek dukazinit, me norma shveqorore, juridike, ekonomike, madje dhe etnografike. Kanun e shqiptarë thotë, shpia shqiptarit, është e zotit dhe e mikut. Te kanun e shqiptari obligohet, është duko atje një 298 thotë, zotni, zotni ja, do kujdeset me ndërruen një kësoll, një mdhesk akull për burg e për shpjarët e ti. E pra, shqiptari beson të një zot, të ndrisia ti, kurse shtepin e ti e dhërën zotit, sa rruga zotit është rruga mbarë që njësë nga familja, nga shtepia si tempull hynorë. Tempull e ti dhe është konsideruar kulla shqiptare, shqiptin dhe shqiptin. Ta shki është nërgjami dhe shka tush kulla që është konsideruar të kulla të shqiptare. Me qenë se tradita jonë është e pasur dhe krejtësisht originale, atërë dhe besa shqiptare dhe lidhë me këto tradita. Ajo është fjala nderit në cilën betor shqiptare. Thuot, besa burë si pesha guri. Nuk është habishme përse nga fjala besh, janë kryuar fjale besh lidhje. Këtë term shqip zëvëndësën termin testament, apo djatë dhe shqip thuot, besh lidhë vjetër apo e tjerë. I lirët e bekonin besë, fjale dhanë, kurse për shqiptarën si në thotë në infrashe, besa është vetë përëndia, kurse e besa janë vlazrimi dhe harmonia shqiptare. Një falenderoj për gjithë. Falenderit për e më bërgjallë. Ne më krasnishi e sali bëtyqin. Apo ja thojnë, hajde, hajde bërë. Hajde bërë. Thank you.
Serbijo.
Tani, një kontes, nga Gani Betyqi. Jemi këtu në një ot, ku jo vetëm plisi, po kem që atë klasin ma shumë se për plisin. Ure nga Gani Betyqi. Në në qëlloj që të flasë në qasin ma të pamunëshëm, sepse pas na imit edhe të këndash o shumë si e le ma të flasësh. Ndërguar meq, e di këte di që janë klinisi, bash me organizatorin, bash me projektusin, bash me udeqin e ti, e kemi me ndërguar, i kësh këto, u këtë vend, për disa arsye të shumëta, për arsye historike të Hutës, për arsye strategjike, për arsye organizative dhe për arsye luftarake. Unë kam jo një kontes, por kam një fjallë të shkurtër, një fjallë ashtu si që kam përjetu odën, këtë odë, këtë trollë, këtë tokë, këtë fshatë, këtë lagën, sepse shumë kush nuk e din nga meqë të me, ma dje dhe këta që jam shumë shpesh me ta, që unë jam pikrish nga kjo lagje. Këtu kam lindu, këtu kam bof mirin, këtu jam rritur dhe këtu kam, nga këtu kam kujtimet më të mira dhe të prietshme i kam këtu. Ndaj, dy simbole të identitetit historik e kombëtar të Tatveut. Të ndëruar miq, mysafir të respektuar, të dashur bashkëtar të mirë, të shtrejtët luftetar të lirisë, në jërë që t'ju përshëndes përzemësisht dhe t'ju shprejë gjithë konsideratën time për krenarin që mjetë një ju. Jam shumë i lumë për që sot jam me ju, këtu në kam përbashkuar dy simboli historike e qëndrese dhe simbolet e identitetit tonë mi vjeqarë, plisi dhe oda. Mysafirë dhe dashur të ardhur nga të katër anët e Atdheut, kjo odë, kjo kull e stre, në të cilën sot jemi mbledhur, ne, është Konaku, është Kështjella, është Kalaja e qëndresës historike dhe luftetarëve të lirisë, është kulla e dëshmorëve, është streha e heronëve të Atdheut. Kjo odë është tempo dhe lirisë. Qdo guri kësa i ode është plisë. Plisë është beteje qëndresë, qdo qëndresë është plagë, se cila plagë është dhimbje, qdo dhimbje është krenari. Se cili guri kësa i këshidhe është mburoj, është histori, është legendë. Gurët e kësa i ode janë ndrat e luftetarve dhe shpresa e lirisë. Se cili guri kësa i kule është personaj historikë. Qdo luftetarët dëshmori liris në themelit dhe mërët e kësaj kule ka gurin e ti simbol, ka simbolin e vetë, ka mesajin që ka lënë aty. Këta gur, ata ja ka lënë historis, o ka lënë brezën që dhe të vinë pas nesh. Këta gur, në këtë odë, ata i ka lënë kujtet, ja ka lënë kujtese sonë komtare, ja ka lënë lirisa dheut. Këtu është guri i sabonetinit. Andej janë gurët e adem dhe jasharit, të Hamzës, të Shaban jasharit, e të të tjerve. Këtu janë gurët e gjeves e të femilla drofqit. Në murët e kësa jode janë gurët me amanetin e Bekim Berishës, Bedrishales, e të Afrim Zhitis. Në këtë jode kaluan e qëndruan edhe shumë dëshmorë të tjerë, të Lirisë, Silas Kodra, Hafir Shala, Agim Zeneli, Rasim Kicina, Gjelane Hajda, Ramadan Betyqi, Nazmi, Ngashi, Syl Morina, Arben Shala, e shumë të tjerë. Nda e mi se dashur, kjo nuk është dotë, por është shkam i shenjë, i historisa të dheu, është kësjeli pa poshtur. Kjo odë është kala me bedena. Këtu në këtë odë,
qëndruan shumë luftetarë dhe prisë që organizuan rezistencën dhe i prinë qëndresës për liri si Ali Ahmeti, Hashim Thaçi, Jakub Krasniqi dhe luftetarë të tjerë, Musa Jashari, Ilaz Dërguti, Muharrem Gjimajni, Isa Gjimajni, Gani Krasniqi, Ferhat Shala, Sokol Krasniqi, Sherif Krasniqi, Nasir Morena, Muj Ramadani, Besim Misini, Luan Gashi, Aslan, Nasir, Florim Kryeziu, Petër Shala, e shumë të tjerë. Për luftetarët që u lindën dhe u rritën në këtë kala, janë Lezrit Shala, Shabani, Ganiu, Nuhiu, dhe dëshmorën, dëshmori legendarë, Bedri Shala. Por, për këtë përmbajtje, do të doja që të flisin ata që ishin pjesë e asaj që ndrese dhe e luftës shërimtare. Kjo odë është konavë i shumicës e luftetarëve të Gjergjicës, të Negrovcit, e të Laposhnikut, dhe të shumë të tjerve. Unë me këtë rast, këtu para jush, tua t'ju kujtoj me shumë respekt edhe ata që sot po përballen me akuzat sajuara nga pushteti okupues dhe lutën përgjithsisht që ata sa më parë t'i kthehen të pafajshëm e të lirë familjes e atdheut dhe të mbeten ashtu si që ishin nderi i luftës së tyre të shenjtë për lirinë e atdheut. Kjo kullë do që disa herë, deri themel, kësaj kullë demonet ja vinin në zjarë. Ata donin që bashkë me kullën të adishnin dhe të afshinin nga faqja dheu dhe portretin e luftetarëve të lirisë, të herojve e dëshmorëve të kombit. Ata donin që idealin e lirisë të afshinin nga kujtesa jonë historike dhe nga jo e prezave që do të vinë pas nesh. Por kështjela dhe luftetarët e saj të lirisë i ruan të magjia e saj dhe shëntria e dheut. Dhe sa më shumë që zjarë i përfshin të kullën në gjitha dheun, aq më shumë rriteshin e shumoheshin luftetarët e lirisë. Ata shëndroheshin në lisa dhe në shkombit e kësaj toke. Bëheshin të pathyshëm, të pandekshëm. Ata ktheheshin në qendres të pamposhtur për dheun. Ata jetuan ditët më dramatike të atë dheut dhe tjetës e tyre. Por ata jetuan edhe ditët më të lavdishme e më krenare të tyre. Miqë dashur, shumë popuj që kanë luftuar për liri, e kanë historinë dhe herojt të tyre. Por ata, herojt dhe historinë e tyre i kanë të largët me shepuj. Ndërkaq, këtu ka jonë historinë e herojt e ti, dëshmorët, luftetarët e lirisë, sa i ka të hershëm me shekuj, po aq i ka dhe të gjallët sotëm. Ata janë fqinjët, vlezërit tanë, janë familjarët, mësuesit, mjekët, poetët. Ata janë njerëzit të thjeshtë, të kësaj toke të shenjtë, të rëmruar, shumë qatë. Ata u kapën për ylberin dhe atë dheut i sodhen djedhin e dritën e lirisë. Ndaj me historinë dhe vuajtjen i kemi të sotme. Ato i kemi të prekshme, e tjetuara, dhe ata, luftetarët e lirisë, dëshmorët, mëse mirë e njohin ndjenjën e përkushtimit, sakrificës dhe të flijimit. Ata e njohin mëse mirë edhe shijen e lirisë nga se e din edhe qmimin që është të dhënë për lirinë. Ndaj misë ndëruar sot kushtimisht dhe të doja që të kujtojnë ngjarjen nga ato ditë vështira, por të lavdishme, sepse kemi fatin e madh që sot këtu mes nesh të kemi nga ata që ishin pjesë e sakrificës për liri, që ishin pjesë e përkushtimit mbi njerëzor për më njerëzorën, për më sublimen, për më të shenjtën, për lirinë e dheut dhe për marrjen e tij të lirë. Ata janë pjesë e historisë më të rëndësishme të një popullit shumë vuajtur, të rëbruar gjatë dhe të përgjakur historikisht deri në palës, barbarisht. Ata të gjithë dhe kanë biografi në njëjtë. Biografia e tyre gjithmonë mësohet për mëngjes. Ata lindën për dheun, jetuan dhimbshëm për dheun dhe u flijuan heroikisht për dheun. Lavdi e përjetshme. Ju faleminderit.
Në mesin tonë kem kantarin Rapsodin, mikun tonë, e Shaqer Saravadikun. Ne ka po qefin shumë që është mesin tonë, ditën e plisit, shumë herë kem bisedu, shumë herë ka pas dëshirë, po që të një ka ardhë momenti. Shaqë, mirë se ke ardhë. E nuk e ki fjallin për ki kongën, po mune shë dhe fjallin për a kongës. Orna. I përshëndes të gjithë dhe këtu, ndihem shumë ndërur që janë mesin e këtyne personaliteteve cilët kanë kontribu shumë në aspektin e artit, të kulturës, traditës, të kongës, dhe ndi të gjitha jemi në odën e një familjes të madhe që ka dha shumë për liri në Kosovës, ka dha dy general, dhe shumë sakrifica për liri. Unë kom pas fatin që Bedrin ta kemë në Zans, tim kujdesali ti, Bedreshalen, heroin, lavdit gjithve, gjithë dëshmorve që sot nga kanë mundësu që ne tjetojnë të lirë. U bavë gjaku i tyne, u bavë dritë e Kosovës. Unë do të këndoj një kangë për dy generalit e luftës, herojt e liris, për Shabanë dhe Bedreshalen. Lozen generala,
Me qëtë lija me tonë.
Magjia e ati ferri që kaloi ky vend, që kaloi ky popull, që kaluan ta njerës, që kaluan ata 300 anë, që shumica sa po këshin mustet 18 vjetë, e plot të tjerë që enda nuk u këshin bon, magjia sot është se ata janë pjesë e institucioneve tona, janë pjesë e shoqërisë në paqë, janë pjesë e zhvillimit tonë, e zhvillimit tonë historik, e zhvillimit tonë ekonomik, kulturor, shoqëror, e gjitha. Dhe ata sot i gjejnë në të gjitha institucionet tona.
i gjejmë mjek, i gjejmë shkollën, spitalen, i gjejmë kudo dhe kemi plot besim se ata do t'i qojnë për pëqeset për para dhe do të prinë si duhet në rrugtimin tonë, në zhvillimin tonë. Unë do të ftoja, sepse do t'ishte udhës që në emër të familjes Shala, të dikush të thoshtë të dy fjallë, do t'i kërkoje dikuj dhe më duke që në të rast, do t'kemi i rastin, do t'kemi shancin që të kemi Gjeladin Shabonin, Gjeladin Shalin, djallin e Shaban Shalis. E shalon që të një dojtë jarën për në të shëndetit. Të ndëruar planishën, në emër të familjes Shala, ju falenderoj që keni zgjedhur konogun tonë për organizimin e kësaj ngjarje me simbolin tonë kombëtar plisi. Ne si familje në çdo periudhë kohore kemi përshafuar me kohë rindimet e reja që ishin në të mirë të kombit, duke dhënë gjithçka nga vetja deri në kohën e sotme. Konsideroj se që ajo që kemi bërë për Avdhejun ishte obligimi ynë që kishim ndaj shqiptarisë. Bash Zoti që ky vend të mos ketë asnjëherë nevojë që të mbrohet me pushkë nga ata që s'na duan. Në të mirë, po që nevoja, familja jonë prap do tjetë aty ku e kërkon koha e Avdhejun. Ne jemi të përkushtuar të luajmë lartësinë e figurat familjes tonë që para stërgjyshit deri tek generalet Shaban Bedri Shala, të ruajmë vlerat tona kombëtare dhe simbolin e plisit. Faleminderit dhe një herë. Faleminderit.